Si do ta etiketoje 2020-ën? Me një fjalë, po them. Mos ardhë që janë dy. Mos ardhë, vetëm kaq i thua kësaj 2020-ën. I tristushëm, i kaotik, ka shumë. Të gjitha së bashku. Për ta kuptuar më shumë, atëre, 2020-a e Laura Nezhës. Vendimi, apo momenti më i vështirë i vitit që po e lëm pas, është? Do ta kujtosh, besoj, ose... Ska pasur diçka në veçanti, në fakt, sepse, si të thuash, përveç planeve të punës, nuk është se u anullua diçka tjetër, apo nuk ka pasur një momente. Vështirësia më e madhe është ajo që na preku të gjithve, është të pranuarit e situatës. Kjo ka qënë, besoj, për të gjithne, sepse jeta ka ndryshuar dhe sa pritet të ndryshoj. Nuk duat jenë pesimiste, po mendoj që vërtet po vendoset një rend i ri i të jetuar, i të mbarvajtjes e ditës. Kështu që besoj që në këtë kuptim... Kjo mund të thua si momenti më i vështirë. Po aji më i bukur i 2020-ës? Kam pasur frymëzim, kjo ka qenë gjë e bukur. Pavarësisht çdo gjëje, kam kuptuar që kam pasur më shumë kohë të reflektoj, dhe të mendoj për hapat që do të hedh më tej. Më ka dhënë frymëzim, se ndonjëherë njeriu i duhen edhe pauza. Sidomos kur je në krijim të ri, pauzat janë edhe frytëdhënëse, sepse të kuptojnë çfar ke bërë, çfar do të mund të bësh më mirë, ose të mbushësh ato hapësira që i ke lënë bosh, për shembull në rastin tim ishte muzika që isha shkëputur prej 3 vjetësh nga kënga e fundit dhe u riktheva për të mos bërë më shkëputje tashmë. Për të mos bërë, është premtim kjo. Është premtim, po. Është premtim së pari për veten time edhe për publikun që ma ka kërkuar vazhdimisht, në fakt.